Moti i ketë soli probleme në qarkun Shkodër, si pasoj e daljes nga shtrati të përrojt Ndërlysaj, dje në mesditë u blokua segmenti Theth Ndërlysaj, dorsa në fshatin Buzhal të bashkisë Puk, si pasoj e rëshitjes e dherave, u dëmtua kabina aktiv fshati, duke ndërprerë energji në disa rrugë nacionale. Nga institucioni prefektit u koordinua puna me të gjitha strukturat vendore dhe rajonale për stabilizimin e situatës në segmentin e Thethit. Gjatë natës, tre segmentet e bllokuara nga shembjet e dhëut në rrugën e Thethit u zhbllokuan. Tashmë aksi rrugor nga Ndërlysaj në drejtim të Thethit është i hapur për ulltarët. Gjatë natës u zhbllokua rruga dhe në vendet e njohura, si shkëmbi i Thethit dhe pranë centralit. Ndërkohë vijon puna e strukturave të OSHE në terren për riparimin e defekteve të cilat për shkak të errave të forta kanë dëmtuar shumë linja të furnizimit me energji elektrike.